20 fëmijë kanë shfaqur talentin e tyre në muzikë nëpërmjet një koncerti që dhan në skenën e sallës Do Mikel Koliqi të Shkodrës. Muzikanti Gjon Shllaku thotë se u zgjodh kjo mënyrë paraqitjeje pasi shërben që fëmijëve t'i japim kurajo më shumë për të mësuar, edhe duke qenë se prezantuan para publikut, edukohen më mirë me rritjen e përgjegjësisë dhe seriozitetit. Duke u nis nga niveli i këtyre fëmijëve që për herë vjen rritje sepse mosha dhe sasia e volumi i dijeve që marrin vjen rritje, kemi menduar që ta bëjmë në një sallë serioze si kjo si e sotmja. Ne kemi pas sasti nxjerrë këto fëmijë në kuadrin e aktiviteteve të ndryshme të shoqatës, siç është bie fjala tek melodrama muzikore Bia Shqiptare, ku këta ishin në rolin e koristave dhe të interpretuesve. Fëmijët e angazhuar kanë mundësinë që ta shfaqin talentin e tyre, edhe si këngëtar edhe si muzikant, por e rëndësishme është se pianoja është instrumenti kryesor që u mësohet atyre, pasi është baza për një muzikant. Instrumenti vetëm që ne mësojmë këtu është instrumenti pianofortës. Është instrumenti bazë. Koncerti fëmijëve që kanë hedhur hapat e parë si talente në muzikë u ndoq me interesim nga prindrit dhe qytetarët e Ardashës. Sot ata janë të vegjël, por plot pasion për artin për të bërë nesër këngëtarë e muzikantë talentuar, për të vazhduar dhe për të pasuruar traditën artistike të Shkodrës.